Projektet dhe fondet për pastrimin e liçenit kanë shkuar drejt shoqatave apo shoqërive civile, të cilat kanë bërë shumë pak në këtë drejtim. Deklarata erdhi nga presidenti i forumit të liçenit Mahir Hoti, i cili tha se aksionet për pastrimin e liçenit nuk mjaftojnë, duhet investime. Po ashtu Hoti ironizoi edhe politikën, e cila haron të bëj pjesë të diskutimeve ekspertëve të mjedisit. Nënimi ekspertëve duhet marrë dhe gjithnjë më tepër në rritje bile duhet jetë. Por hera herë sta politikën edhe harrojnë, i mytë rutina e përditshme, shpresojnë ka herë se i din të gjithë problemet, por që duhet një integrim më i mirë. Deri tashti kanë bizotru në zonën e Shkodrës shumë projekte sensibilizuese. Aksione për me pastru pak liçenin aty, me hek do shishe, plastike, tjera, dhe nuk ka zbatim, nuk ka projekte ndërhyrëse, konkrete për të pastru ose për të bon diçka. Dhe shpesher projektet janë da në mënyrë të pa ashtu, të pa studiu me mirë, ose i kanë marrë njerës apo institucione, apo organizata qoqëri civile që nuk e kanë përdorë mirë, nuk e kanë menagju mirë, kështu që efektet janë shumë të pakta. Hoti shprehu rezerva dhe për reformën territoriale, e cila ka zhvendosur në Lezhë bordin e kullimit, pasi ky bord duhet të ishte në Shkodër. Bordin e kullimit e saktojnë Lezhë, dakord, është kërkuar një përqendrim, të ndahet në 4-5 zonat në gjithë Shqipërinë, po absolutisht duhet ishte në Shkodër. Dhe mos të marrën masa vetëm për Shkodërën, thjesht për diçka. Po të kjetë parasysh që hidrocentrali i Komonit për shembull e tjera që janë ndrinin që vjen e graviton në Shkodër derdhe në mune kalon në det, jep energji për të në Shqipërin. Eksperti mjedisit u shprej pesimist për zbatimin e projekteve, teksa tha se situata mjedisore në veri nuk është as pak e mirë.